Shifrat zyrtare, 548 të prekur, 27 vdekje të regjistruara. Sa për një bilanc të shkurtër, për ditë java i niste e imbaron të fjalimet me luftë, pastaj nisi me gjoba, sekuestroje kërcënime për burg dhe kur mblodhi pa fund të tilla, krejt antikushtetuese, doli dy ditë më parë dhe tha, do t'i falim, dhe i fali. Pastaj me forcën e kartonit bëri ndryshimet në kodin penal dhe futi atë që ka më për zemër, burgun. Tani e ka më të thjeshtë të luaj macja me miun me njerëzit e këtij vendi. Ndërsa dje, u dha leje pensionistëve të dilnin për të marrë rrezë dielli e me që ky u duk si çlirim, sot Edi Rama vendosi të lirojë fëmijët. Të gjitha nënat me fëmijë deri në moshën 10 vjeç janë të lejuar të dalin në zonat urbane deri në orën 11. Urdhri i firmosur nga Ogerta Manastirliu, ama i komunikuar nga shefi i saj Edi Rama, u pasua me porosin. Të gjithë të tjerët do të jenë në shtëpi në këtë orë. Apo luan Edi Rama me ne, apo argëtohet ai me fuqinë e firmosjes së urdhrave? Ku e ka parë këtë stil të sjelljes me qytetarët e vet kryeministri i Shqipërisë? Këtë stil me të cilin paturpësisht dele krenohet si suksesin më të madh me të cilin mundi për hapjen masive të koronavirusit në Shqipëri. Shqipëria hyri në karantinë 40 ditë më parë dhe këtë bëri njëri pas tjetrit çdo vend i botës. Ama Edi Rama nuk dha kurrë llogari se pse nuk tregoi në kohë atë që specialistët e pranuan shumë javë më vonë se COVID-19 ishte zbuluar që në muajin shkurt në Shqipëri. Nuk dha kurrë llogari se pse nuk e mbylli kufirin me Italinë edhe pas shumë ditësh që ishte vendosur regjimi i karantinës në vend. Pse kaq pak testime? Pse pa një vend karantine edhe pse i premtuar? Ka shumë pse pa përgjigje dhe vendime të dyshimta prej të cilave Edi Rama të paktën duhet të tregohet më i përmbajtur kur e ka deli i delirit. Aq më pak t'i lejohet eksperimenti që po bën këtë fundjavë. Ku e ka parë të zbatohet kjo praktikë Edi Rama? Vendet europiane që ai u referohet janë vërtet në karantinë, por këto që ndodhin në Shqipëri atje as janë parë as janë dëgjuar. Në Austri, vend që Rama i referohet shpesh, njerëzit nuk janë të ndaluar të dalin, aq më pak nuk dalin me orar pas një leje të marrë në një aplikim online. Dalin për të plotësuar nevojat e tyre në çdo supermarket, farmaci apo vend tjetër shërbimi. Bizneset respektive kanë detyrimin e vendosjes së sterilizuesve për duart dhe maskat, u shiten qytetarëve në hyrje të këtyre bizneseve. Nuk lejohen të ecin nga dy ose në turma dhe për çdo kundravajtës ka gjoba. Por qeveria nuk streson askënd. Në Belgjik janë të këshillueshme madje shëtitjet në natyrë, jo qëndrimi në stola, jo shtrirja në bar, por ecja po. Jo grumbull njerëzish dhe masa ndëshkimore për shkelësit. Kështu edhe në çdo vend tjetër të Evropës. Qeverit po ruajnë qytetarët nga koronavirusi, por edhe nga stresi kolektiv që është njësoj i dëmshëm se ai. Ndërsa në Shqipëri, Edi Rama ka filluar eksperimentet. Ai është i vetmi kryeministër në botë që shkrep nga një plumb vrasës për çdo dalje në komunikimin me publikun. Për fat të keq ai nuk del vetëm një herë në ditë. Sot hyu u dha leje fëmijëve për nesër. Ata që e njohin thonë se tani është mbyllur në shtëpinë bunker në Surrel dhe po fërkon duart nga lumturia. Mbyll syt dhe imagjinon një popull të tërë për nderin që u bëri. Mamat do të nxjerrin fëmijët në diell nesër. Imagjinoni çfarë lumturie dhe çfarë mirënjohje për kryeministrin zemërbardh. Bipolariteti i kryeministrit ka arritur kulmin. Një zot e di çfarë do të shpik nesër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.